Mes Bledi Manes dhe Luiz Elit, ja ka zgjedh Dalina Buzi. Me sa duket, komentatorja Dalina Buzi ka një simpati të veçantë për Shkodranin Luiz Eli dhe për më tepër, ajo ka treguar dhe më herët se Luizi është personi që ajo do dëshironte. Sigurisht që mund të them se Bledi ka frikë se Luizi do të fitojë dhe kjo ka qenë një ndër arsyet që ai është bërë pjesë e Big Brother VIP Albania për të ulur figurën e tij për ta mposhtur dhe për më tepër për të dhënë indicie se ai nuk është aq i pëlqyer, por figura e tij mund të ngrihet në kaq pak kohë, por e ka gabim për mendimin tim, Luizi është më i miri.